Rikthehemi në rrezën ton, tani është momenti që t'i japim disa instruksione apo disa këshilla se si ne mund të japim dhe të ofrojmë ndihmën e parë, jo ndihmën e shpejtë, tek persona të cilët kanë nevojë për të. E kemi trajtuar edhe javën më parë dhe u premtuam që sërish zoti Tahir Demko, që është instruktori ndihmës së parë pranë në kryqet të kuq, do të jetë sërish në studion ton për të na dhënë këshilla të dobishme. Mirë se erdhët. Mirë se vjeta. Që jeni këtu. Ne mund të jemi heroj në një moment të jetës tonë. Ne mund të jemi shpëtimtar për rastet jashtëzakonshme, papritura, por që ndërhyrja jonë minuti i artë bën mrekulli apo jo? Patjetër, patjetër. Ndihma e parë në thelb është një ndihmë e momentit parë, çastit parë që me të drejtë themi minuti i parë, minuti i artë, minuti magjik. Pasi, çfarë mund të bësh minutin e parë, nuk e bën dot mrapa. Rastet janë nga më të ndryshme, por le të mbetemi tani në kuadrin e aksidenteve ose të incidenteve në kushte shtëpie. Po. Le të raset... marrim radhë. Në kushtet e shtëpisë çfarë nuk ndodh? Për shembull, djegje nga më të lehta tek më të rëndat. Raste të lëndimeve për shkak të djegjeve, le të fillojmë. Djegjet në kushte shtëpie vijnë nga faktorë më të ndryshëm. Le të themi djegje nga lëndjet e nxehta, uji i nxehtë, vaji, qumshti, djegje nga avulli, mund të hapet kapaku i tenxheres dhe avulli nga presioni dhe nga nxehtësia që ka mund të dëmtoj dhe më shumë rrugët e frymarrjes. Ka djegje nga korrenti, ndonjë kabull që është aty diku i lëshuar jashtë kontrollit me problematikë që mund të ketë linja elektrike e të tjera. Pra, mund të vazhdojmë akoma më tej me djegje, pavarësisht se kjo jo në kushte shtëpie, nga acidet e ndryshme, apo pra djegjet është një koncept i gjerë. Por çfarë mund të bëjmë në rastet të tilla? Djegjet në këto raste ka vështirësi jemi vetë ndihma e parë vetes. Po, tamam të vetë veprosh për veten. Djegjet mund t'i klasifikojmë edhe sipas përqindjeve, edhe sipas shkallëve ose grade. Gradi i parë, le të themi, ka një përskuqje me një pamje të ndritshme lëkura. Shkalla e dytë krijon fluska, ndërsa shkalla e tretë, gradi i tretë janë djegjet të hapura, të thella. Dhe në këto raste ne mundemi dhe duhet veprojmë. Nëse një person ka djegje pasaj sipas përqindjeve, do thonim një pëllëm për personin, një pëllëm përfaqëson 1%. Sa pëllëm është pjesa e djegur, aq përqind. Nëse djegja kjo llogaritet pra përqindja e djegjeve. Se e dëgjojmë shpesh edhe dhe nuk e dim kuptimin. Në këtë shkallë, në këtë gradë dhe nuk e dim kuptimin. Kjo shkallë, kjo gradë. Nëse tek një rritur do kishim një djegje që do shkonte afërsisht 10% djegje trupore, që mund të jetë shkallë e dytë apo e tretë, dhe tek një fëmijë i vogël që mund të jetë 5% shkallë e dytë ose e tretë, rreziku është maksimal për jetën e njerëzit. Që do të thotë, në këto raste, sidomos në këto raste, do të jemi shumë të shpejtë në të vepruar. Le t'i kapim me radhë. Nëse kemi të bëjmë me një djegje në kushte shtëpie, na u derdh uji i nxehtë, qumshti, vaj. Por është më i rrezikshëm nga këto të treja. Nga gjitha këto, qumshti është më i rrezikshëm për dy arsye. E para, ka temperaturë vlimi të lartë dhe dyta ka yndyrë. Dhe yndyra e mban nxehtësinë për një kohë. Nëse jemi në një situatë, sidomos ku bëhet fjalë për fëmijët, por dhe për të rriturit për pak kujdesi të ndryshme, ne gjithmonë do të thonim për çdo rast, për çdo situatë, çfarë ne mund të bëjmë të parandalojmë. Që do të thotë, nëse ky është banaku ku gatuhet, ky është soba. Nëse kemi fëmijë të vegjël, atëherë natyrshëm nëna nuk mund të përdori vatrën para, por do përdori vatrën mbrapa, sepse instinkti i fëmijës e kontrollon, vë dorën e tërheq dhe ajo mas i derdhet. Pra, duke e shmangur këtë gjë, nëse kemi të bëjmë me kabl elektrik, do të jemi shumë të kujdesshëm që ato të jenë të sigurta, që të mos ndodhin. Pra, po të vazhdoja në linjën e mundësisë të parandalimit, ka shumë mundësi. Sigurisht që më mirë është parandalimi. Por gjithsesi jemi para faktit. Pavarësisht çfarë mund të bëjmë ne për parandalimin, raste djegësh ka patur, ka dhe fatkeqësisht do ketë. Çfarë do bënim? Nëse në pjesën e dorës apo të këmbës, na ndodh që derdhet një lëngu i nxehtë, çfarë do qoftë, edhe qumshti, do të thonim direkt tek rubineti, ujë. Ujë të ftohtë, ujë çezme. Nuk është e thënë detyrimisht i ftohtë i akullt. Mjafton të jetë ujë që të jetë poshtë nivelit të trupit, temperaturës trupit. Dhe ujë në këtë rast qetëson dhëmbjet, por uji ndikon edhe në ndalimin e djegjes në thellësi, sepse te njeriu ka një fenomen të thjeshtë. Nga sipërfaqja djegja shkon thellë. Nëse ne veprojmë duke i hedhur ujin, ne e kemi ndaluar djegjen në thellësi, pra të mbrojmë pjesën e brendshme. Pa folur pasaj që djegjet në disa pika janë edhe me rrezikshmëri të lartë. Nëse djegja është në kokë, nëse djegja është në gjoks apo në bark, janë disa pika që janë me rrezikshmëri edhe më të lartë.
Ne themi si ujë. Topika ndihma e parë së rishë pastaj kemi, në qoftë se tani në për kutijat apo çantat të ndihmës parë që në makina ka dhe një material që unë për tregoj këtu nëse pa. Dikush e gjen, është një material tip gri në një anë dhe këto janë të posaçme kundër për djegjen. Pra, mbasi ne kemi hedhur ujin e mbështjell me këtë dhe kjo është një mbrojtëse. Dhe natyrisht që kjo është edhe sterile, kuptohet. Pa. Por le të themi, nuk i kemi këto. Një shami, nuk kush është pije, nuk kemi çantën ose kutinë ndihmës parë. Një peshqir, një çarçaf, një kollafiosteku, mjafton një copë pastër, e futim direkt në ujë izolimi dhe e futim në ujë dhe e mbulojmë me copë të lagur. Dhe pra, pavarësisht rubinetit që rrjedh mbi plagën, pra mbi vëmendjen e djegur, pasi kemi futur në ujë, kemi bër atë mundësi ndihme, me një copë të lagur e mbulojmë dhe me një shishe me vete dhe e shoqërojmë për ta çuar te mjeku. Çfarë bën kjo pyetja? E thjesht, duke qenë e lagur e mban qetë dhe nga ana tjetër e mbulon, e mban të mbuluar, sepse plagët e djegjeve, eksakt, plagët e djegjeve mbartin vetvete rrezikun më të lartë infeksioneve. Në jetën e përditshme ne dëgjojmë raste nga më të ndryshmet, që do të thotë i trajtojmë dëgjojmë dhe historira konkrete që jo i hedhim këtë gjë ose i hedhim atë gjë. Për shumë, që unë do t'i përjashtoj. Nga kemi dëgjuar domate, për shumë. Salc domate, kryp, e tjera. Të gjitha pastë, këto që ne po i dëgjojmë, natyrisht që na vinë në mendje edhe madje dikush kërkon edhe të tregoj rastin që e promovon si të suksesshme. Jo, i themi. Po të nisemi djegja, çfarë pasojash ka? Ka dehidratim. Atëherë, nëse ne do t'i hedhim kripën, ajo ja heq lëngjet, por rrezikon edhe dorën. Nëse do t'i hedhim salc domate, natyrisht që djegja ka pasojë të dytë infeksionet, po vetë salcë domates është vatër, përveç se ka aciditet gryën, ajo është vatër e mirëfillt infeksioni. Prandaj këto nuk do t'i bëjmë. Nëse ka një gjë që nuk ka asnjë efekt anësor, por është i kudo gjendur, është ujë, ujë dhe ujë. Vetëm kaq, për shkak po këto gjethet e aloe verës, vaj kokosi, nëse kemi. Zona të ndryshme përdorin metoda të ndryshme popullore për mos lënë shenjë. Por unë do thosha, ne jemi ndihma e parë dhe ne si kryqi kuq promovojmë çfarë mund të bëjë ndihma e parë, jo ndihma e shpejtë. Pra ne jemi në moment sa po ka ndodhur një ngjarje, derisa ta marri përsipër këtë stafi mjekësor, që do të thotë ne nuk do të përdorim qoftë edhe kremra kundër djegjes, sepse ky është një veprim që e përcakton mjeku, pra ne nuk do marrim përsipër atributet e mjekut. Qëllimi është vetëm një dhe i thjeshtë, të ndalojmë procesin e dëmtimit të mëtejim. Të stresave të brendshme të lëkurës. Pra me ujin ne ndalojmë nxehtësinë të deportojmë brendësinë të lëkurës. Pa folur që ka dhe situata dhe më të rënda. Nëse sipërfaqja është e madhe e djegjes dhe mund të jetë shkallë 2 ose 3, ajo mund të çojë edhe në rritje të përgjithshme të temperaturës. Dhe ne këtu do të jemi shumë të kujdesshëm. Thash çfarë pak më parë që do t'i hedhim ujin, por do të jemi të kujdesshëm edhe në raport me ujin, sepse nëse ne e përdorim ujin të ftohtë, të mase për një kohë të gjatë, kur është djegë drupore, do të bëjmë kujdes se ne mund ta çojmë me dëshirë për ta ndihmuar, mund ta çojmë në hipotermi, ç'është ulja e temperaturës, hipotermia, ulja e temperaturës. Dhe ne nuk do ta bënim këtë gjë. Por ne nëse i hodhëm ujë për një kohë që e përcaktojmë 15 deri 20 minuta, jo më shumë, pra kemi ndërprer djegjen dhe pastaj me një copë të lagur, po të kishim dhe mbulesat posaçme izotermike, që këto shërbejnë të ruajnë temperaturën, por dhe në mungesë të tyre, prandaj themi, çfarë kemi një mjet profesional, të ndihmës së parë, pastaj kalimi tek mjeku. Në momentin që nuk është e nevojshme për të kaluar tek ndihma e shpejtë për të shkuar tek mjeku, si do vazhdoj procesi në kushtet e shtëpisë? Ne vetëm kaj do bëjmë? Djegjet janë sipërfaqësore, të thjeshta, të vogla, të leta, shkallë e parë nuk është e nevojshme, e domosdoshme për ta çuar te mjeku. Por nëse kemi të bëjmë me djegje në rrugën e frymarrjes nga avulli, nëse kemi djegje në kokë, nëse kemi djegje tek fytyra, nëse kemi djegje në gjoks, patjetër që do të marrin kontakt me mjekun. Pra ne nuk ne rekomandojmë asnjë lloj trajtimi nëpërmjet medikamenteve, sepse me dëshirën e mirë për të ndihmuar, ne personit ja agravojmë situatën. Pra ndihma e parë është të ndalojmë procesin e dëmtimit të mëtejm. Dhe kjo bëhet edhe në kushte shtëpie, pa patur nevojë të kesh patjetër dhe të kesh gjithsesi për të kaluar pas tek një tjetër incident që ndodh shpesh në kushtet e shtëpisë. Zoti Tahir, çfarë duhet të ketë një familje
në çantën e ndihmës së parë. Çfarë duhet të ketë brenda çantës me patjetër? Po, nëse siç janë ato medikamentet në frigorifer. Nëse do thosha me para dhe me pakta që ne fillojmë që nga dorezat një përdorimshe, sepse ne kur themi që do ndihmojmë dikë, gjithmonë para prim duke siguruar veten. Dhe të sigurosh veten do thotë që ne nuk ka arsye që të prekim gjakun e kujt. Dhe dorezat do të ishin. Do të kishim në kutin ose në një çantë, në një ambient, në një kuti të thjesht, dy fasho. Do të kishim të paktën dy shamia trekëndësh, sepse këto shamia unë vetëm në një rast djegje po i përdor, por këto kanë një përdorim universal. Edhe në raste plagësh me gërvishtje, edhe në raste frakturash që mund të ketë para kraut, kraut apo të këmbës. Po, pra mjafton ato të jenë sterile, të sterilizuara. Garza sterile, pa. Sepse çdo plag në vetvete mbar rrezikun e infeksionit. Atëherë mbulimi me garza sterile do të ishte më thjeshta për t'u bërë. Pra po të shikoni, gradualisht ne nxjerrim. Kur flas për fasho mund të kemi lloje të ndryshme fashosh, sepse edhe një fasho me element plastiku do të ishte shumë i mirë në rastin e ndrydhjes të këmbës apo të dorës, të kyçit, kudo qoftë të shpatullës dhe përdorimi i tyre është i thjeshtë për t'u bërë. Domethënë nuk kërkon një profesionalizëm që detyrimisht do të jesh staf mjekësor. Dhe elementë të tjerë përveç napave, garzave apo llastiqeve të palosjeve. Raste të betadina për shembull në raste ku kemi ndonjë plag të shpejtë. Për kë? Betadina. Betadinën në fakt alkooli ose ujë oksigjenuar. Sa i takon plagëve hemoragjike, që po filloj të them dhe diçka për to, por për të dhe një përgjigje për pyetjen, para prakisht do të thosha që në plag ne, ndime parë, si regull nuk ndërhyjmë, që do të thot, nuk do përdorja petadin ose jod, si që thot populli, sepse personi mund tjetë alergjik. A kemi ne ampullën kundër alergjis? Jo. Ndërsa, në qo se vepron, mjeku apo infermierja në mjekim me petadin, edhe nëse shfaq, edhe të interveproj për sëri. Pikrisht. Ose në qo se do përdorim alkoholin, ne nuk do të përdorim brëndan plag, për qark plag e po, sepse alkoholi djek, vdesin qelizat, do një kohë të rikoperohet, prandaj do të përdorim. Duke ashtuar edhe më të përdimje pacientit. Qofshin edhe element të tjerë, pasaj që dëgjojmë, jo të shplaj me raki, sepse rakia... Për të disinfektuar. Për të disinfektuar. Rakia në vetvete ka sheqerën përbërje. Atëherë personi mund të jetë diabetik dhe ne nuk mund të përdorim të... A i shkon direkt në gjak. Dhe çdo element që shtohet në lëkurën tonë për 26 sekonda hy në gjak. Ne do të jemi shumë të kujdesshëm, shumë të përgjegjshëm që të mos lejojmë një dëmtim të mtejmë. Me që fillova dhe sa i takon plagëve hemoragjike. Me thjeshta që ne ndeshim në jetën e përditshme, dhe në fëmijët vegjël kur i pyesim, por edhe në prindër, ne shikojmë gjë më thjesht, më zakonshme është një gjakderdhje nga hunda. Po. Shpeshher këtu edhe me pak humor e them, sepse shpeshher gjejmë një reagim të menjëhershëm. Ngrem kokën lart. Pikrisht ky është një gabim. Është gabuar? Sepse rrallëherë mund të ndodhi që gjaku të shkojë në rrugët e frymarrjes, por ndodh. Sepse në moment që ngrem kokën lart, hapet epiglota, pra ajo porta që mban të mbyllura rrugët e frymarrjes, dhe ashtu si shkon gjaku drejt rrugës të tretjes në stomak, që s'përbën problem, mund të shkojnë në rrugët e frymarrjes. Pra në qoftë se një person kishte gjakderdhje nga hunda, qoftë i rritur apo i vogël, ajo që ne këshillojmë thjesht është e ul pa kokën, e bllokon hundën dhe mjafton 3 minuta, është koha optimale e mjaftueshme. Pra edhe të ulim kokën, edhe të bllokojmë dhe të bllokuar gjakderdhjen. Po gjaku ku do të shkojë nëse ai vazhdon të ketë presion? E kuptoj, gjakderdhja nga hunda nuk është një gjakderdhje e vrullshme, po është këtu, në këto enët e gjakut. Dhe në qoftë se ne kemi shtypur, nuk ka një gjakderdhje. Okay, nuk ka burimi dhe, këtë... Pikrisht, nuk ka. Dhe nëse kemi mundësi, në kush e shtëpie është mundësia, është lavamani uji, shplarja me ujë të ftohtë përshpejton procesin e koagulimit të gjakut. Pra shplarja me ujë do ishte më thjeshta. Mbasi e kemi bllokuar. E pas kemi ditur gabim zotë Tahir, se kur kemi qenë të vegjël e kemi patur këtë eksperiencë, edhe me fëmijët tan, po edhe me të rriturit, gjithmonë kemi patur ngritjen e kokës, lart vendosi ndonjë akulli në kokë. Ndodh ndonjëherë që personi është fëmijë i vogël, 2, 3, 4, 5 vjeç dhe i del gjaku dhe nëna shqetësohen, familjarë shqetësohen dhe të kërkojnë të shkojnë të bëjnë analiza sepse shqetësimi është i thjeshtë, më ka gjak nga hunda. Nuk është në gjë për të patur shqetësim, sepse enët e gjakut, kapilart,
tek fëmijët e vegjël janë më delikate. Më delikate, më të hollë. Thjesht, gjatë qarkullimit gjakut, një presion pak më madh dhe pa u goditur dhe pa provuar, më fal, me gishta dhe mund të dalë gjaku. Dhe s'është një shqetësim, zgjidhja është e një lloj për gjithë. Unë të rinjve u them, shpesh, a kanë parë ndonjë sportist kur ka goditje, qoftë edhe topi e ka kapur, ta mbaj kokën lart? Jo, sepse këtu edhe në rast pra, kur mund kishte goditje, kështu ngjini hundës, pengon edhe hemoragjina apo jo. Nëse nuk po kishte, pushon gjaku, një garz, një fazolet në formë tamponi, hiqet edhe tjetër, por jo kokën lart, sepse ne nuk dim kur dhe kujt mund t'i ndodhë që gjakderdhja të shkojë në rrugët e frymëmarrjes, por edhe në momentin që kjo le themi hemoragji zgjat, nuk ka pse të zgjati. Ndërsa për një kategori personash që mund të zgjati, që kanë patologjike ndoshta, prandaj këtë do thosha, për një kategori personash që kjo mund të zgjati, është smundja e hemofilisë, që njihet, personat e dinë dhe janë identifikuar që kanë hemofili. Atëherë ky person është i destinuar që të edhe për një mjekim dhëmbi apo një heqje dhëmbi, ai patjetër që do t'i prezantohet mjekut, mjekes, stomatolog apo stomatologe, absolutisht që po, ne po flasim për këto ndërhyrjet e para, pastaj kalimin te mjeku. Eksakt. Pra kjo është kategoria e personave që e kanë atë shqetësim, ndërsa për një person të zakonshëm nuk përbën asnjë lloj problemi. Dhe nga djegja kemi kaluar te hemoragjia, tani ndoshta hemoragjia ka shumë hemoragjive. Plagët do t'i klasifikonim të thjeshta, të leta, të mesme, të rënda. Nuk duhet të shqetësohemi nëse personi rrëshqet, ka një gërvishtje të parakraut, të dorës, të kurrizit të dorës, të fytyrës. Kemi fëmijë që rrëzohen nga vrapi nga loja dhe bëjnë ato gjunjë të copa. Plagët e mesme janë çarje më të thella që kanë një sasi hemoragjie, ndërsa ajo që ne duhet të na shqetësoj janë plagët hemoragjike ose thënë ndryshe plagët e rënda. Nëse ka kputje të arterit brankial ose të arterit femoral të këmbës, pra i majt ose i djathtë, atëherë ky është rasti delikat. Për sa i takon plagëve të leta dhe të mesme, në të gjitha rastet do këshillonim ujë. Shplajmë me ujë, i hedhim ujë dhe pastaj kemi garzën, i vendosim një garzë. Pra gabimi që ne bëjmë në këtë rast është disinfektimi, nëse duam ta themi kështu, me alkol, por kjo është e panevojshme. Pra më thjeshta është ujë. Uji nuk ka asnjë efekt anësor. Pastaj i vendosim garzën dhe nëpërmjet një fashimi e mbulojmë plagën, fashimin dhe fjala e fundit që do thonim, të lutem, ik mjekohu. Pra unë këtu kam përjashtuar çdo lloj medikamenti. Ujë, garzën, fashimin dhe tek mjeku. Dhe mjeku. Pra ne nuk është në tagrin ton, në detyrën ton, që të përcaktojmë këtë. Çfarë lloj mjekimi do të përdoret? Por pse ujë? Ujë në këtë rast qetëson dhëmbjet, ujë minimizon infeksionin, ato mbetjet, por pa futur trupat huaj për ta pastruar, dhe ujë ndikon në tkurjen e enëve të gjakut, ndihmon për shpejton procesin e koagulimit të gjakut. Pra, edhe njëherë jo disinfektim me alkool, sepse duke pretenduar, sepse aty mund të jetë rëzuar, fëmija mund të ketë marrë infekcion e rrë, baltë dhe... Ndoshta jo këtu tek dora, po të gjunjë, tek koka. Tek vetla. Atere, nëse ka një, e kthejm kokën në anën poshtë dhe i hedhim ujë, që ujë të dali të shkoj jashtë. Dhe përsëri, të njëjtën gjë, një garz dhe nëse kemi dhe një fasho, e fashojmë dhe fjalia e fundit është tek mjeku. Dhe mbi të gjitha të ruajmë qaftësinë, mos përhapim panik, se ndoshta kjo e bën më të rëndë situatën. Çështja e panikut, madje te fëmijët e vegjël, edhe sikur një gjakderdhje të lehtë fare të ketë, personi ka frikë nga gjaku, është diçka. Është ajo ideja o lele gjaku. Ndërsa ne nëse jemi në kushte që kërkon një veprim pak më profesional, por edhe ky nuk përbën në një profesionalizëm shumë të madh, mund të ndodhi që në katin e parë, komshi po punon me gur flexibël, po sharron drasën. Atëre, nëse dëmtoj, më lejo të çoj. Patjetër që po. Pra ta përdor pak dhe un do thosha, nëse personi ka hemoragjinë e madhe, pra dëmtohet arteri femoral, ka kputje, përbën rrezik për shkak të intensitetit të humbjes gjakut. Pa. Sepse nëse një person ka një sasi gjakderdhje deri në gjysë litri, nuk përbën problem. Më shumë se kaq po.
personi që ka hemoragji të madhe, që ne nuk e kemi vlerësuar, se nuk e vlerësojmë dot sakarrjedhur, personi do mbahet gjithmonë i shtrirë dhe personi do mbahet gjithmonë i mbuluar. Pse i shtrirë? Sepse i shtrirë është mundësia e më madhe që të... E për të qarkulluar gjaku me intensitet. Më pak intensitet. I mbuluar sepse do ketë ftohtë, ka padyshim nga gjak derdhja. Letësisht, nga vetë humbja gjakut na shkon në hipotermi dhe ne prandaj e mbulojmë. Këto mbulesat izotermike që unë i thash, po dhe në mungesë të tyre, me një xhup, me një çfarë kemi mundësinë, ne e mbulojmë. Por nëse ka një veprim, ja unë po provoj. Supozojmë këtu ku jam në këmbë, po qëndroj. Ka dëmtim të këmbës. Një në formë tamponi, vendos këtë shamin. Po? Dhe pastaj duke e shtrënguar aty fort, gjithmonë personi do të jetë i shtrirë. Dhe e çojmë deri në fund. Pra, ushtrova një presion. Nëse po shikojmë që përsëri po rrjedh, atëre do të bëja të njëjtën gjë me një shami tjetër dhe fashimin e dytë, duke përfunduar gjithë fashon, mos harrojmë që këto fashot kanë fije elastiku dhe duke qenë me fije elastiku, janë elastike dhe mund të përhapen më kollaj. Shtrëngohet më mirë akoma. Dhe nëse kjo përsëri vazhdon, atëre lidhjen do ta bënim. Pra, përveç fashimeve, do bëjmë një lidhje mbi gju, detyrimisht mbi gju. Se mbi gju? Sepse poshtë gjurit janë dy kocka, ndërsa mbi gju është një kockë dhe është mundësia që ta bësh një shtëngim. Ja, unë po marë këtë shamin, mund të përdorja edhe një rip pantallonash. Këtë shamin e bëjmë në formën e një ripi të gjerë, mund të përdorsh një kolare, një gjepo, kjo është një këmish. Këtu ku është personi, e shtëngojmë fort, aty gjithmonë ku është i shtrirë, fort, por sa do fort që t'i apësh është pjesa më muskulore, dhe a e mban kjo lidhje tani këtë? Jo. Unë, për lehtësive primi, kam një copë shkopë, pra, mund të kemi një copë, ja, një, qëfar të kemi, një objekt të fort, jo i stilolaps, se thyet, dhe e ngrem, e rrotullojmë, e ngrem, e rrotullojmë, e ngrem që mos kapi në kurrë. Shtu na jep më tepër e fuqtova. Dhe e rrotullojmë deri në fund. Dhe po t'i japësh kaq fort, është e sigurt që ka ndaluar. Dhe me këtë shamin tjetër, ose fashon, e lidhim këtë. Se po ta lësh lirë, lirohet. Do të shkoj në vendin e parë. Këtu do të shtoj diçka. Që ne, mbasi kemi bërë këtë lidhje, pra ky është rasti natyrisht më delikat, në qoftë pra, në këtë mënyrë jemi munduar që të parandalojmë hemoragjin. Kemi ndaluar hemoragjin e rëndë. E rëndë. Dhe ky është momenti për të theksuar që nëse bëjmë këtë lidhjen këtu në pjesën mbi gju, do të jemi shumë të kujdesshëm me kohën, sepse nëse do ta mbajmë 25 minuta, le të guxoj të them 30, por jo më shumë, po. Nëse do ta mbanim shumë, atëre rrezikon të hiqet këmba, të humbasi këmbën. Dhe një person, aty bllokohet qarkullimi. Sepse enët e gjakut bllokohet, enët e gjakut nga aty dhe poshtë, nuk qarkullon gjaku, bën pet. Vdesin qelizat, do pritet këmba. Por ne nuk mund të shkojmë dhe s'ka pse të fantazojmë. Të del jashtë funksionit, qarkullon në gjaku. Por që të mos fantazojmë këto pasoja negative, ne shikojmë orën. Sa është ora kur është lidhur kjo? Dhe në këtë rast, menjëherë personin mbasi kemi bërë një lidhje të tillë, sa më shpejt të fitojmë kohë për ta çuar në ambulancë. Ose shohim gjak derdhjen, në momentin që hemoragjia ka ndaluar, nuk është nevoja ta mbajmë më lart. Direkt do ta çojmë. Është një tjetër gjë, nëse në një situatë ka rrëshkitur dhe ka prerë këto damart aksidentalisht, siç mund të jetë një punëtor marangos ka futur gishtat. Pa. Ne lidhjen do të bënim përsëri mbi bryl. Është jo një gjë, jo për ta lidhur shtanguar tek vendi ku ka hemoragji, po mbi të. Nëse ka kputje, nëse ka prerje, ne tentojmë, ja, çfarë do bëja, këtë lloj tamponi unë, dhe me fashën tjetër, po e tamponoj. Pra, fasho dhe gaza sterile, ja, shamit pasta, në qoftë se kjo gjë nuk më funksionoj, me tamponim, atëre detyrimisht do bëhet. Pra, që të them... Pra, hapi parë është tamponimi, blokimi i hemoragjisë. Në momentin që shohim që tamponi që kemi vendosur, lecka, garza, çfarë do lloj tjetër, nuk ka funksionuar dhe ajo le të themi na mund. Pra, do të përcaktojmë vetëm faktor. Kur mund të bëhet lidhja? Është rasti më delikat kjo, por lidhja nuk bëhet për çdo plagë. Lidhja bëhet një kur ka ampuntim. 2. Kur mund të ketë këputja të arterit dhe e shikon syri, se si 3, kur në të njëjtin ekstremitet ka shumë plagë, 4,
kur mund të ketë shumë persona të plagosur dhe nuk ke mundësi të qëndrosh gjithkohon me njërë, por ndalone maragjin diku dhe shkon tek tjetri. Le të mendojmë me një fantazi pak të shfrenuar, mund të jetë një aksident masiv, raste të ndryshme që mund të ndodhin. Dhe mund të ketë në shumë se një të plagosur. Prandaj, por lidhja është, le të themi, arma e fundit. Tamam, minuti i art, minuti kryesor, por ndima e parë fare. Ndalimi hemoragjisë mbetet gjithmonë prioriteti numër 1. Numër 1. Ndërsa për plagë të thjeshta, pastaj nuk përbëjnë ndonjë problem. Shpëton jetën mbi të gjitha, se në një hemoragji që nuk po parandalohet dhe vazhdon të jetë aty prezent. Hapi parë. Humbja e tepër të gjakut. Përveç se personi me hemoragji të madhe mund të shkojë në hipotermi, ai hapi parë kalon në gjendje shoku, hapi i dytë humbet jetën. Gjendja e shokut duke zhgjitur tjetër, veç se pamjaftueshëm mëria e furnizimit me gjatë të organizmit. Dhe pikrisht hemoragjia është shkak kryesor për të kaluar në gjendje shoku. E vërtet. Ka dhe faktor tjerë, por ne po flasim për këto gjëra. To ishin këshillat e ndihmës së parë për rastet e ndryshme të hemoragjive të ndryshme në kushtet jashtëzakonshme apo në kushtet e shtëpisë apo në kushtet e një aksidenti të ndodhur. Do të kalojmë tani tek një tjetër rast emergjent kur ne përballemi me kafshimin e qenit për shembull. Atëherë, gjëja e parë që duhet të bëjmë, pasi jemi përballur me një problem që pse jo ndonjëherë edhe shqetësim, edhe social. Megjithatë, duhet t'i ndaj. Ka fshim nga një qen i zakonshëm, rrugë. Nga një qen rrugë i pavaksinuar. Rasti pastaj që mund të jetë edhe rasti i një qenit të tërbuar, që është ekstremisht i vështirë. Nëse një person e ka fshoj qeni, nëse është momenti për të thënë, po të kesh mundësi ta shplash me ujë dhe është hera parë dhe e vetme që themi ujë të ngrohtë, ta shplash me ujë të ngrohtë dhe sapun. Pse këtë herë me ujë të ngrohtë? Mikrobi i kafshimit nuk i reziston ujit dhe sapunit, por duke qenë ngrohtë, bymehen, le të pastrohet deri diku pjesa e dëmtuar. Por një person që qoftë edhe një kafshim të lehtë që mund të ketë pësuar nga një qen rrugë, ajo që këshillojmë ne është që detyrimisht personi do të shkojë të marrë mjekim, do marrë mjekimin, por pastaj vlerëson mjeku që do bëhet gjilpëra dhe treta do marrë antibiotik, sepse ky qen rrugë ne nuk dim ku është ushqyer dhe ky mund të mbarti me vete një infeksion, që ne nuk e dim. Pra nuk është më shumë një atribut i ndihmës parë sesa ndihmë mjekësore. Ne si ndihmë parë mbetemi në kuadrin ta shplajmë me ujë dhe e shoqërojmë personin për të marrë mjekimin. Ndërsa në qofse një qen është i tërbuar, këtu pasaj do ishte fatmirësisht është infeksion i rrallë që të mos krijojmë panik. Panik absolutisht, po gjithsesi duhet përmendur për vaksinën. Një qen i tërbuar në sy të lirë dallohet. Nuk është i lloj i rrezikshëm si ky familjari. Një qen i rrezikshëm që është i tërbuar dallohet. Kafsha kur ecën është pak e çekuilibruar, a thua se dikush e ka goditur në kokë me dru. E dyta, kafsha është agresive, edhe të Zotin mund ta kafshoj titurret. E treta, dhe kjo dallon lehtësisht, një kafsh nxjerr, më falni, shumë sekrecione në formë shkumzimesh nansore. Pra, jo para mos ta ngatrojmë me pitbullin si racë. Jo, gjatë gjithë kohës, para dhe pas. Është vetë kafsha. Madje do thosha që një kafsh që kapet prej tërbimit edhe kafsha vet deri në 7 ditë dhe nuk ka jetë gjatë. Por nëse një person kafshohet nga qeni i tërbuar, këtu është çështja e kohës për të marrë mjekimin. Pra ne përsëri do thonim, brenda maksimumi 6 orësh do të marrim mjekimin. Sepse mjekimi më pasëm nuk ka efekt. Nuk ka efekt. Është më rrezikshëm se sa nga tetanozi që dëmtohet, mund të kesh plagë me metal. Po. Dhe është më rrezikshëm se sa dhe nga pickimi nga gjarpri, për të qenë korrekt. Është qeni i tërbuar është më i rrezikshëm sa gjarpri. Në kushtet e kafshimit të gjarpri, meqense jemi këtu. Meqense tham për pickimin nga gjarpri, do thosha ndonjëherë më shumë trembemi nga gjarpri se sa është rrezik. Për dy arsye. E para, në Shqipëri përgjithsisht nuk ka gjarpër tepër helmues. Dhe e dyta, ka shumë ujra, prania e ujrave bën që të jetë më pak i përqendruar helmi. Por me këtë nuk do të thotë se s'duhet veprosh. Nëse dikë një person e pickon gjarpri, ajo dallohet aty ku pickon gjarpri, mbeten dy të çpuara që marrin gjurmë vjollcë, dy pika, marrin gjurmë vjollcë e çelët. Veprimi që ne do bëjmë i më i hershëm është pak më lart do ta lidhim fort. Do ta lidhim fort. Jo te vendi ku ka por edhe nëse nuk arrim ta lidhim, sepse këtu është janë dy teorira, shpesh e dëgjojmë, ta lidhim dhe çon në spital ose ta lëmë të lirë çon në spital. Mjekimi është prioriteti numër 1. Edhe nëse ne do ta lëmë ashtu si është,
do ta marim personin me një mjet dhe do ta çojmë në spital. Mjekimi do të merret patjetër. Po nga... pse ta lidhim këtu nëse na ka qarkulloj... mos qarkulloj elmi nëpërmjet djakut. Nëse kemi mundësi ftohje, do ta ftohim. Në një në pushtet... ftohja e bllokon e izolon helmin aty në atë zonë. E mban më të përqendruar. Nëse për një plagë zakonshme ne do thonim një kompres me ujë të ftohtë. E mbulojmë, ose në rast se ka një goditje, një kompres me ujë të ftohtë, sepse ajo qetëson dhëmbjet, ajo nuk lejon ejntjen, ajo ndalon nxirjen, që është hemoragji brendshme. Në rastin këtu, edhe sikur ta vendosje akullin, do ishte mirë. Diku që parë u përmend tek djegja akulli. Unë do të thosha te akulli, te djegja nuk përdoret akull, do thosha edhe vetëm fashimi, ujësam, po dhe fashimi nuk do përdoret në djegje. Absolutisht, se ngjitet, ngjitet në rrugë dhe kur ta heqim ajo të rëndë të zakonshme vendoset. Vetëm në plag, jo në djegje. Po, ndërsa tek pickimi nga gjarpri, thjesht personin do ta transportosh sa më shpejt jetë e mundur, sepse nuk përbën një emergjencë të momentit. Ndërsa pickimi nga insektet, dhe këtu kam parasysh grenza ose bleta, në një rast të veçantë, ajo është shumë herë me rrezikshme. Këtu po e ndaj. Se ka njerëz që kanë alergji. Pikrisht. Në qoftë se një person është alergjik, personi alergjik e di që ka këtë problem, dhe ai patjetër duhet të ketë me vetë mjekim minimalisht incidal. Po incidali nuk është zgjidhja definitive. Incidali i jep kohë derisa të shkojë të marrë mjekimin që është ultrakortemi. Ndërsa për një person zakonshëm që nuk kemi alergjik, pickon grenza ose bleta, mirë është të hiq ai thumbi, sepse ai thumbi nuk e ka përcjell plotësisht. Nuk e ka përcjell plotësisht, është tamam si një grep peshkimi, që është një pozicion. Po hoq më shpejt. Ka ndonjë mënyrë për ta hequr më shpejt thumbin? Po thjesht me një shtrydhje. Edhe me një pincet, me një gjithë diçka që mund të kapi atë majën e vogël të thumbit, po. Me një piskatore mund të kapë hiqet. Dhe pastaj ftohje ftoj, kompres me ujë të ftohtë. Meqense jam te pickimi, unë po marr një rast të veçantë që do të jemi të kujdesshëm. Nëse kjo do ishte ky filxhani dhe kjo do ishte çaji. Dhe ose një nga ato kanaçet që kanë sheqer. Aty afrohen më tepër insekte. Po, që afrohen. Dhe nëse do ishte brenda dhe ne në gëlltitje nuk dinim që kishte një... A, dhe kemi gëlltitur një insekt të caktuar. Dhe kemi dhe në thellësi të gjuhës, ajo në ndodhi. Se po që se do ishte të buza, ose të gjuha, këtë gotën me ujë, e afron, e fut, e mban me të ftohtë dhe nuk ka problem. Nëse do ishte thell, ajo të çon deri në rrezik, sepse ejntet, nga jashtë ne nuk mund ta mbajmë dot me kompresë me ujë ftohtë. Atëherë këto raste, themi, do të konsumoj ujë, ujë, gargara me ujë të ftohtë. Nëse ne do ta mbanim 3 deri 4 minuta me të ftohta, ne eliminojmë ejntjen, sepse problemi në këtë rast është ejntja, që na bllokon empina të pjesës. E kuptova. Shumë faleminderit për gjitha këshillat zoti Tahir. Sërish do të jemi në studio për dhënë të tjera këshilla të ndihmës së parë. Jo të gjithë mund të jemi të specializuar apo profesionist në këtë fushë, por kur marrim këshilla të tilla nga instruktorët dhe specialistët, sigurisht ne mund të ofrojmë atë ndihmën e minutit të parë për familjarët tan, për veten tonë rreth të parë derisa të shkojmë pastaj tek mjeku. Faleminderit ju, shpresoj që të kemi përcjell disa mesazhe. Me siguri, faleminderit shumë. Shkëputemi për publicitet, rikthehemi sërish.